Historiani dhe etnologu Karaman Ulqini sapo ka botuar librin Toleranca fetare e shqiptarëve në zigzaget e historisë. Ai thotë se në historinë e shqiptarëve nuk ndeshen raste të dhunës ndërfetare. Me profesor Ulqinin bisedoi korrespondenti ynë në Shkodër, Pullum Sulo. Profesor Ulqini, prej vitesh ju po studioni rreth tolerancës ndërfetare tek shqiptarët, një temë kjo mjaft e diskutuar edhe kohët e fundit. Madje ju sapo keni botuar edhe librin tuaj të fundit, të titulluar Toleranca fetare e shqiptarëve në zigzaget e historisë. Profesor, çfarë duhet kuptojmë ne me tolerancë ndërfetare tek shqiptarët? Në kuptimin popullor, toleranca kuptohet si një pranim i përkatësisë fetare tjetër kuj nga një person i ndryshëm. Me që në vendin tonë ka pas prej mesjetet më shumë se 2 fe. Edhe dash pa dash, këtu lind toleranca fetare. Toleranca fetare do të thotë që jo vetëm pranim fizik, por edhe pranim i mos nërhyrje në ceremonit fetare, mos krijimit e grinjeve, etj. Që mund shkoshin edhe në vrasje. Toleranca fetare në kuptimin shqiptar është edhe në familjen me 2 besime fetare, ku njerëzit trajtoheshin të gjithë njësoj. Toleranca fetare është edhe në organizimin e vjetër shoqëror, ku punët rregulloheshin pa parashikime fetare në bashkësi të ndryshme. Kjo shkurtimisht është toleranca fetare karakteristike e shqiptarëve. Në zhburime jeni mbështet profesor për realizimin e këtij libri? Dokumenti më i hershëm që tregon se popullsi njerëz të krishterë e musliman bënin krushi, është i vitit 1603. Pastaj me radhë, materiale lëndë interesante për këtë periudhë japin misionet franciskane në relacionet që i dërgojnë propaganda Fides. Pastaj, me ndërprerje, janë relacionet, shkrimet e misione volante, misione shëtitëse jezuite, që fillojnë mesin e shekullit 19 edhe vazhdojnë deri në fillim shekullit 20. Këto shkrime janë butume në organet përviçme të atyne, edhe që japin me përpikni qartë tolerancën fetare tek shqiptar, nëse një disa krahina të kufizume. Po kjo emet plotësohet nga lajme të ndryshme të udhëtarëve të huaj, studiuesve të huaj për të treven shqiptare, për treven etnike shqiptare, dhe kështu që ne nuk flasim vetëm për një krahin, po për gjithë etnin shqiptare. Dhe sfundi, profesor, në që përfundimi keni arritur ju gjatë hulumtimeve rreth tolerancës ndërfetare tek shqiptarët? Toleranca fetare shqiptare ka qenë karakteristikë e përgjithshme e popullit shqiptare, e etnisë shqiptare. Nuk ka qenë tolerancë e veçantë e një përkatësie fetare, e një krahine etnografike, e një shtrese shoqërore, por ka qenë e përgjithshme. Kjo tolerancë nuk është mësuar në shkolla, se popullsia shqiptare, sidomos shtretësia, ka qenë analfabete, por është një trashëgimi që është vështirë ta përcaktojmë, ka lind shqiptari me këtë kështu, dhe kjo e ka dallu nga popujt tjerë. Kjo ka ndiku në formimin e kombit shqiptar. Popujt tjerë të Ballkanit kishin sloganin një kom, një fe, kurse në Shqipëri nuk shkonte kjo. Prandaj rilinësit kanë vënë si faktor kryesor të kombit shqiptar gjuhën, masani doket e tjera, se gjuha është ai që i bashkon shqiptarët. Pra, edhe krijohet komi me 3 fe, me 3 besime, që shkojnë harmoni
njëri me tjetrin, ku nuk ka edhe në momentet më të vështira, në zigzaget më të forta të historisë, çuditërisht shqiptarët nuk e kanë diftu vedin se janë mizor me njëri tjetrin për motive fetare. Profesor, faleminderit. Edhe ju i faleminderit.